Ambra Meda, 17 vjeçaria që vuan nga një tumor i rënd, na mbledh të gjithëve së bashku për të bërë pjesë e kurimit të saj. Ambra është mbesa gazetarit sportiv Dëfrimet Asani, i cili dhe ka pagzuar atë. Prej 28 ditësh ajo gjendet e shtruar në një spital në Munich të Gjermanisë. Sipas mjekëve, ky është rasti i parë që ka mundësi shpëtimi, por kostoja është shumë e rënd. Ajo ka një tumor, i cili pasi ka kaluar veshkën, ka shkatruar veshkën e djathtë, ka debortuar dhe në gjak, në aortën kryesore. Natyrisht që ky është rasti 130 në botë për moshën e saj dhe mjekësia gjermane kërkon të thot fjalën e saj përmes një suksesi që ata presin në rastin e ambrës. Një sukses që do të zgjas, nuk është se do të vishë më shpet, sepse vetëm kimioterapia kushton 180.000 euro dhe zgjat afro një vit. Metasani ngre një apel me lutjen që të bëhemi pjesë në një kontribut sado modest për jetën e saj, në numre në logaris me emrin Nerilda Meda. Ambra edhe në foto ka dalë duke busqeshur në spital, ajo ka kon ndihmën e gjithë, jo vetëm tonën, sepse natyrisht familia, gjaku, njerëzit kanë ndihmuar dhe përmes rrjetit social Facebook unë kam bërë thirrje dhe kam gjetur dhe mbështetje, por që është një shumë e cila nuk i përgjigjet kërkesave që ka spitali, sepse është një nga klinikat private më të rëndësishme në Gjermani dhe në botë që kam marrë përsipër. Ndoshta përmes këtij ekrani të nderuar dhe kësaj kronike unë bëj një apel. Shënoni emrin në jetën e ambës. Kështu që unë gjej rastin të falenderoj një televizion për këtë mbështetje. Dhe nëse ambra do të shpëtoj, një merit ka dhe ky televizion. Ndonse po kalon një provë teje të vështirë, ambra me busqeshjen e saj të lirë nafton të gjithëve që të kontribojnë për shërimin e saj.